Në ndërkohë, shega na sot do të flasim pak më shumë për shqegjen, jo vetëm për këngën. Je në klasën e 7, po njëkohësisht shkon edhe në shkollën e muzikës Prenkjakova. Që sa shkon? Që 5 vjet. Shkon në shkollë për flahut apo Flaut. Vetëm për flahut. Në ndërkohë, flauta është instrumenti i dashur. Unë më thanë edhe prindrit që ti e merr me vete kudo, siç e ke marrë edhe sot në studio, që do ta kemi mundësinë edhe me ndëgju një performancë me flaut. Tash e 5 vite ke marrë pjesë me flaut në festivale, në gara, në vetëm në koncert që e kam pas. Në koncert. Po. Po. Do të thonë, nëse e bëjmë diferencën sheg me flahutën edhe këndimin skenë, cilat jep më shumë emocion? Flaut. Flauta? Po. Do të thonë e ke ma për zemër këta. Po. Ndërkohë me që me flautën mirë është që 5 vjet me muzikë nis me këndim është fjala, pak ma vonë. Ke pauzu një kohë, a je ty punu në këngë të reja, diçka? Po, njëna është suedisht dhe njëna është anglisht. Je duke i punu 2 këngë, do me thonë? Po, 2. Njëna është suedisht, njëna anglisht. Pse, ke jetu në Suedi, pse është kjo? Jo, sepse se di gjuhën, por kam dosh me bu. Okej.